Ndejt nga njëra prej xhamive më të bukura në Kosovë, u nga morë në xhamin Moti 1 jo pa arsye, pasi që nesër besimtarët musliman festojnë festën e Kurban Bajramit. Pranvetes kam Hoxhën Fadil Muslio, njëkohësisht imam dhe ligjërues në këtë xhami. Hoxh, faleminderit për pritjen. Faleminderit ju për intervistën dhe për vizitën. Ana tregon pak fillimisht për rëndësinë e ditës së sotme, ditës së Arafatit. Po, bismillahirrahmanirrahim. Fillimisht e falenderojmë Allahun e madhruar që na ka mundësuar dhe na ka begatuar të arrim këtë ditë, ditën më të mirë të vitit. Sot jemi në ditën e 9 të muajit Dhulhijhe, që quhet dita e Arafatit. Dhe brenda tër vitit nuk ka ndonjë ditë të rëndësishme, ndonjë ditë të vlefshme apo ndonjë ditë që ka pozitë të lartë tek Zoti siç është dita e Arafatit. Dhe Allahu i madhruar ka dalluar ditët nga ditët dhe netët nga netët. Ka bërë një ditë që është dita më e mirë e vitit, dita e Arafatit që jemi sot në të, dhe ka bërë një natë që është nata më e mirë e vitit, që është nata e Kadrit. Andaj, këtë ditë e ka atë mesazhin e qartë, e ka thirrjen e qartë që është të pendohen të gjithë besimtarët musliman kudo që janë, sepse këtë ditë quhet edhe dita e faljes së mëkateve të gjunaheve. Dhe kjo ditë karakterizohet apo veçohet prej ditëve të tjera, sepse është një ditë në të cilën është betuar Allahu i madhruar, dhe betimi i Zotit në krijesat e tij flet për rëndësinë e asaj krijese në të cilën ai betohet. Kjo ditë i paraprin një ditë tjetër të madhe, një ditë tjetër të rëndësishme, që ka vlerë që është dita e Kurban Bajramit. Andaj në këtë ditë besimtarët musliman nga gjithë bota i përgjigjen thirrjes së Allahut dhe janë sot në rrafshnaltën e Arafatit. Atje janë haxhilerë prej të gjitha vendeve të botës, ndërsa ne që nuk jemi atje në haxh, ne i përgjigjemi ftesës së Zotit me adhurime të lloj-llojshme dhe kemi një gërshëtim të madh të ibadeteve, adhurimeve gjatë kësaj dite. Ajo që dallon këtë ditë është namazi me xhamat nëpër xhamiat. Xhamiat sot ishin të stërmbushur në tërë Kosovën, në veçanti edhe këtu tek nesat. Po ashtu e dallon edhe agjerimi, sepse agjerimi kësaj dite i falë mëkatet e vitit të kaluar edhe vitit që po vije pas. Të paktën kështu na mëson pejgamberi alayhi salatu wassalam. Andaj nuk ka ndonjë ditë brenda vitit që të ketë falje të mëkateve më shumë se sa në këtë ditë. Dhe në këtë ditë është e veçantë sepse Allahu i madhruar zbret mbi qiellin e dynjas edhe i përgjigjet kërkesave apo duave, lutjeve të besimtarëve musliman kudo që janë ata. Po që kalojmë tek dita e nesërme, dita e Kurban Bajramit. Fillimisht tani përgatitje si bashkësi islame për me prit Kurban Bajramin edhe çka dallon këtë bajram, domethënë për bajramin tjetër, Fitr Bajramin. Po, padyshim se bashkësia islame e Republikës së Kosovës çdo herë i paraprin ngjarjeve apo ndodhive fetare që janë në vend. Dhe nga ngjarjet të rëndësishme të cilat i shënojmë ne si besimtarë musliman dhe bëjmë përgatitje të veçanta janë edhe dy festat madhështore, festa e Fitr Bajramit dhe festa e Kurban Bajramit. Çfarë karakterizon këtë festë dhe emri i kësaj feste jep për me kuptuar se karakteristika e kësaj feste është thërrja e kurbanëve të cilën e bëjmë për hir të Allahut. Pra kurban quhet kafsha e cila therret për hir të Allahut dhe me të çojmë në vend urdhën e Zotit sepse është urdhën e Zotit ku thot fasallili rabbike wanhar për Zotin tën falu edhe therr kurban. Dhe me therën e kurbanëve e çojmë në vend fjalën e Zotit e para dhe e dyta afrohemi tek Allahu sepse çdo ibadet, çdo adhurim të cilën e bëjmë me sinqeritet, nuk e llogarisim ndryshe vetëm se afrim tek Zoti i madhëruar. Andaj përgatitjet janë në të gjitha rrafshet duke filluar nga kryesia e bashkisë islame, pastaj edhe këshillët e bashkive islame, po ashtu edhe xhamiat, siç po e shihni këto xhamia dhe të tjerat, janë të hapura, janë të gatshme, të pastërta, të parfumosura, me të gjitha infrastrukturën e kemi të gatshme që nesër ta presim një numër të madh të besimtarëve muslimanë. Cila është simbolika e prirjes së kurbanit në këtë festë? Po, simbolika e prirjes së kurbanit është ringjallja e trashëgimisë së hershme të babës së pejgamberëve Ibrahimit alayhis salam. Pra duke thirr kurbanin e çojnë në vendin e Zotit dhe e ringjallin i trashëgimisë të lashtë të vjetër, dhe i pari i cili thirri bani kurban në historinë e njerëzimit ishte Ibrahimi alayhis salam. Ibrahimi alayhis salam ishte bab i pejgamberëve dhe ai e çoi në vend urdhën e Zotit sepse fillimisht Zoti kërkoi prej tij që ta sakrifikon djalin e tij. Dhe kur ai e mori djalin e tij, ai u bë përmes djali, u bë i Zoti për mi kuptuar gjanat, i tha o bir, unë tha jam i urdhëruar që të sakrifikoj ty për hatër të Zotit. Çfarë po ta merr ty mendja? Djali i tij tha o bab,
tha ti bëne atë që ka urnu Zoti e unë do të jem prej dërimtarëve. Kur ai e çoi në vend urnën e Zotit, Zoti e thirrri tha, o Ibrahim, të çoj në vend urnën tonë, nuk ka nevojë për me sakrifikuar djalin, atëri ja sollën një kafsh, ja sollën një kurban edhe e sakrifikoj. Po ashtu me therrjen e kurbanit e çojmë në vend edhe sunetin, trashëgimin e bollshme, trashëgimin e pasur të pejgamberit tonë të fundit Muhammed alayhi salatu wassalam. Dhe Muhammed alayhi salatu wassalam edhe na ka porosit që të therrim kurban, po edhe vetë ka bë një gjatë të tillë. Tregon Enesi radhiyallahu anhu, një shok i tij i cili ka shërbyer pejgamberit alayhi salatu wassalam, thotë kur vinte festa e Kurban Bayramit, pejgamberi alayhi salatu wassalam i merrte dy kurban të mdhenj me brina edhe me leshëm të bardhë dhe me pika të zeza, edhe i thërte. Të parin e thërte, me thënte me emrin e Allahut për ymetin tim, dhe me thonë për pasuesit e mi, të cilët të kanë dëshmuar ty o Zot, se je i vetëm që meriton të adhurosh, dhe kanë dëshmuar për mua se e kam kryer misionin e thirrjes, se jam pejgamber. Pra, këtu është një ngushëllim për ata vëllezër dhe mota që nuk i kanë kushtet e mira ekonomike, apo ma konkretisht me thonë që janë të varfër edhe nuk mund të therrin kurban të atyre ditëve të Kurban Bajramit, të mos ndihen keq, sepse për ta qysh herët ka therr Kurban Muhamedi alayhi salatu wasalam. Çdo të thotë, ata që kanë therrin kurban, ata që s'kan therrin, se s'kan mundsi, po të barabart para Zotit janë, sepse për këta të dytët ka therr kush? Pejgamberi i Zotit Muhamedi alayhi salam. Pastaj e thërte kurbanin e dytë edhe thënte Allahumma taqabbal minni wa ahli baiti, o Allah, pranoje prej meje dhe familjesime. Që do të thotë, mesazhi është se një kurban therret për një familje, qoftë ajo me 2-3 anëtar, qoftë me 5 anëtar, qoftë me 10 apo 15 anëtar. Pra një shtëpi apo një banesë e ka një kurban. Hoxh, sa ka ndryshuar prej kondit tan tradita e pritjes së Bajramit ndër vite? Po ndoshta çdo herë po lidhen gjonat me luftën e fundit, por para luftës kur kemi qenë një okupim thuajse klasik edhe kur kemi qenë të robruar, ka pas një dashuri, ka pas një ngrohtësi në mes të besimtarëve musliman më shumë se sa që e vrejmë sot. Dhe ky është një trend botënor, nuk është vetëm tek ne, po Evropa, Amerika, Kanada, Australia, një zbehje të raporteve farefisnore, fëqinsore e kanë me dhjetra vite, me dekada. Ndërsa tek ne, këto dy dekadët e fundit, ka ftohje të raporteve, të lidhjeve farefisnore, të lidhjeve fëqinsore, kështu me radhë. Me gjithatë, këto dy festa madhështore, festa e Fitr Bajramit edhe Kurban Bajramit, shënoj një ngrohje të raporteve farefisnore dhe fëqinsore, ata të cilët i kanë shkut lidhjet farefisnore, të paktën gjatyre dy festave, hynë edhe dalin tek njëri tjetrit, sepse këto janë festa urimi, këto janë festa gëzimi, këto janë festa dash, lutjesh edhe vizitave të ndërsjella, duke filluar nga familje e ngushtë, pastaj farefisë dhe fëqinjët. Vetëm se nuk janë festa të vizitave të të vdekurve, sepse është keq kuptuar nga një pjesë e masës se në këtë ditë, ditën e Fitr Bajramit apo ditën e Kurban Bajramit që koincidon nesër, shkojnë i vizitojnë të vdekurit. Kjo nuk ka fest për të vdekurit, kjo është fest për të gjallët. A bon me vizitu të vdekurit, po, ditën e 2-3, sa të dush, mas bajramit, që ka kur dush. Ama jo ditën e parë, sepse o ditë gëzime dhe urimi, që ka kemi u gëzu të varezët atje, dikujt i ka vdek baba, dikujt nana, dikujt djali, vajza, nuk gëzosh, për kundrazi mërzitesh. Nuk ka fest e mërzis, apo e lëdve, apo e piklimit, apo e dëshprim, po është fest e gëzimit edhe urimit edhe vizitave të ndërsjela. Kështu që një ngrohje e vrem, edhe këtu me prezencën e madhe, xhamit në kryeqytet po flas, po edhe qytete të tjera, jo që janë të mbushura, po të stërmbushura. Edhe xhamia jonë me gjithë përkatitjen, me gjithë infrastrukturën, me gjithë katër sallat e falës që i ka, prapse prap me keqardhë them se një pjesë ata që janë pak më përtaca, që zgjohen më vonë, ata do të falen jashtë. E ata që janë punëtorë, edhe ata që janë ambicioz, që kanë ambicie të larta, ata do të falen këtu pas imamit, pas ligjëruesit të tyre inshallah. Hoxh, a ki ndonjë këshillë ose ndonjë porosi për besimtarët musliman tashmë për këtë festë Bajramit? Po, këshilla ime është që sot jemi tash në pjesën e fundit të ditës, sepse dita në kalendarin islam fillon me lindjen e diellit dhe përfundon me perëndimin e diellit, që është një ndarje tjetër prej kalendarit gregorian. Kalendari gregorian në mesnatë ndon natën edhe ditën. Ndërsa tek ne është më e qartë, pak në kalendarin islam dita fillon kur bëhet dritë, jo në mesnatë, mesnatë është terr. Edhe nata fillon kur të bëhet tërë, kur të prëndon dielli. Na tash jemi duke përmbyllë kjo pjesa më madhështore e ditës, se jemi sot në një festë të dyfisht. E para është festa
e javës, se Gjermaja është ditë festive dhe kulmi i kësaj dite apo kulminacioni i begatisë së kësaj dite është kjo pjesa mas namazit të këndis që do të falim ne tash deri në prindin të diellit. Po është edhe ditë madhështore sepse është dita e Arafatit, që do të thotë këtë vit dita e Arafatit ka rënë në ditën e Gjermas për ata që janë haxh, sikur haxhi i madh i thuhet, haxhi i madh. E mesazhi apo këshilla ime është që të gjithë besimtarët të kthehen krijuesit, të lën pak anash ato qefet e tyre për 3-4 orë sa na kanë bërë deri në prindim të diellit, edhe ta lusin Zotin, sepse njeriu me gjithë të arriturat e tij shkencore apo me teknologjinë, me anën materiale, prap ana shpirtënore kanë bërë pak në terr, sidomos tek ata të cilët nuk e dinë ka kanë krijuar, sepse është e frikshme me mendue në këtë botë jetën pas Zot, ose me mendu Zotin mos me ditë ku e ki Zotin tënë, ose mos me ditë ka e ki kiblen tënë, qëfar ndodhë të disa prej besimtarë kështu tradicionalista që deklarohen muslimën vetëm me emër. Andaj koha është e fundit që të kthehemi ka të Zotin, qëfar të bëjmë, të kërkojmë falje Zotit, të pendohemi për gabimet tona që kemi bërë, se të gjithë jemi gabimtarë. Por më i miri pe i gabimtarëve tek Zoti është ai i cili pendohet dhe i kërkon falje Zotit, të kryejmë obligimin ndaj Zotit, edhe të zotohemi që viti që po na vjen të jetë edhe më i mirë se sa vitin që po e lëm pas, edhe të jemi në shërbim të familjes dhe të jemi bashkëshorë të mirë, të jemi burra të mirë, të jemi djemtë të mirë, të jemi gjyshër të mirë, të jemi njerëz të mirë kudo që jemi në të gjitha porët e jetës, edhe të jemi në shërbim të familjes, në shërbim të farefisit, në shërbim të komunitetit edhe të gjithë besimtarë apo qytetarët të vendit tonë, po pse jo edhe me gjerë. Shumë faleminderit. Faleminderit juve, edhe pse jemi herët, urime me fat edhe me të mira ju qoftë festa e madhe e muslimanëve, festa Kurban Bajramit. Juve dhe të gjithë atyre që po na përsëritin. Adelina, atëherë dhe unë po e përmbyllim me fjalët e Hoxhës, ju t'ju dëshiroj festë këndshme për Hyj Bajrami krejt besimtarëve musliman. Leo, faleminderit shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe për këtë bisedë. Ne, dashur miq, pas kësaj bisede të Leos, do të kalojmë tek marketingu dhe më pas do të kthehemi për të vazhduar rrjedhën e edicionit të sotëm të studios.